jeni të pi? Vend parë. A po dush me pi një me një? Jo, unë s'pi, faleminderit, e keni një nga unë. Një nga unë. Po jam live, më shata, mos i bezdisi. Ciao, italiano kjo? Ciao, come stai? Piacere. Io albaneso. Je te për burr, dia. Aspetta, të lutem. Uno per questo, uno per questo. Per... Ok, uno, uno, sì, sì. Sì, io ho pagato, ok? Pagato tutto di... A dhe mos bash ashtu si legal në burr. Mos bash ashtu, rëbu. Nuk du me të bezdis, unë ullem, apo, po nuk nxjerrin live. A do më Ullem, po nuk nxjerrin. A ke bej karrikës aty? اكيد لعبه خالد فيها شيء فلوس الناس كل بلد زيه. Oh, selam aleikum. Selam. A tu të Algjeri? Tu të Algjeri? Indonezi. Okej. Mashallah, mashallah. Indonezi, mon ami. Mon ami, moi, avant prison Alba, France, avec Indonésie. Wallah, mashallah. Kam po, kam po një dy ditë rresht, unë. Po, do në ty të kom po. A di si thash kësaj, më do me tha i Kosovës. A i Kosovës a i Shqipërisë? Unë jam i Shqipërisë, unë kam kujtu si je marokene. Për i me a? Mashallah, unë kam kujtu se marokene që shtu vish, e ke... A si? A, mos a nxjerr si... A. Dai, sta coprendo Se jo se ma mburti live me këtë. A vlla, një të folë, jo se më duket se u kam mos më... Je, dëgjojmë, dëgjojmë. Grazie. Ma sta sta guardando. Ato shok, ato djem, janë jetojnë këtu, a kupton? Ato i kanë shtëpitë e veta, unë jetoj veç, janë shokët e mi, po kur pin, bëjnë e heq ashtu, a bëjnë shumë djem mirë. Nuk kam nervozitet, po. Pashallah, pa që ky kur pin, sa i tjetri është më i saktë. A nuk ka, a ka zemër Flori, pashallah, mi pas, mi pas 1000 euro që tash këtë i prishë vetë pa lekrën. E ka zemër shumë i vetëm se fol, a kupton? Vetëm se fol, edhe unë, ishim i ditë, ishin nënë bi, ishim pri kuksi. Ajo nëna asaj vajzë i kishte dhënë nënës teme mësim në shkollë. A kupton? Edhe filloi ky, o vlla tash pak. Prita por se s'ban. A kupton, po kur pin, a shumë e ka zemër shumë mirë po kur Ja pin. ka nisë të më thonë mua, bëtë të qatë ja. Palise, bra, palise. Comunque mi fate, quando mi fate, quindi scusami, cioè, perché lui non è così, infatti giuro, il mio amico fa un cuore grande. Që tash na Ma quando beve fa tutti a A, një- Fa che la Fai lui era lì a parlare così. Non sa cose come a noi, però più o meno, e lui a un certo punto mi fa, oh, mi fa appena beve sbarra la porta. Sì, ma ci sono quelle persone. Ah, sai che anche l'Erika è così. L'Erika una volta, insomma, sì, aspetta che ti racconto, non gli ho parlato per 2 mesi. Io, la Melanie, l'Eric, i suoi amici siamo andati a fare serata all'Orsa. E Ma è dentro tu giù, ma all'Orsa, va, ma sapevo so. si gira, a un certo Unë po punto- dëgjojmë na më valla, Io parlavo dëgjojmë. con Ah, hajde u zoti. Hajde se ngjona se kodin ato ne. Se ato ni. E fa. Dik, hajde u zoti. Hani pini nesër Gira çato. dal tipo, mi fa. Ja ka posto di res. Ma guarda che lei fa il cavolo che non li fa, però vabbè, ma tanto la puttana. Mi sono girata e poi ho dato uno schiaffone. Non gli ho parlato per 2 mesi, ma perché è arrivato in ginocchio a casa mia, in ginocchio, è arrivato, mi suonava, mi chiamava, mi faceva, mi ha fatto mille regali, bla bla bla. Una busta sotto la porta, ho detto, lo perdono. Te lo giuro, si è girato qua tanto là. E, Tipo di... si s'kuptoj italisht unë. A jo, kështë ja për këthy që tha, se kjo Ah, s'kuptoj, tha për të që të thonë se aj, u kësaj ka ma bëj ka... Pa lena bra, po çam i tha se kam shok se më Jo, i kam thash, jo, jo, e kom fol kaq. Me fol në një rast tjetër di unë, pa e kam shok, e fol në herë pa A din, Unë po ta na them. jena shqiptar respektohemi. Që që të mrapa, shtu që je italian, napolitan jo. A me fol në gjë, me të gas mund di ju si që foli, tash ata kam shok. A po ta them, ishte nënë bi, ishin nënë bi, ishin pri kuksi, e kishte çikën 30 pak vjeçe, edhe nona vetë ishte 60 70 vjet mund i kishte, a ku di unë, e kishte dhënë nënë teme mësim, ishte kanë mësuese. Ato ishin gjigje, ato i ke filloj, a, fjalë, pa, e ka për pjesë, nuk është njëri keq, ato i mirë, është për pjesë. Sono inteso. Una situazione. A kena pushime këto, apo jetoni? Po, jo, kena, hanën kena me ecë për Itali. Po se të morë pushime. Kena ardhë për dja. A u pëlqen? A jetojnë këto tja? A? A jetojnë këto tja? Si që thot? Thot mu thot do fare, thot sa kena pyetje në burg, s'm kam bo shumë burgun. Ah, okej, pse? A mjef mudi apo s'mjef? Kush je? Mirë kemi fjalë. Unë jam i famshëm në Shqipëri, në rrjetet sociale jam më i famshëm. Po, në TikTok. Po. Që për shembull, s'është janë të ngju këto, po thjesht nuk shoh, janë 7400 vetë. Apo se ke parasysh TikTokun, s'merr vesh. A s'merr vesh nga TikToku? Po, ne kam TikTok e po. Ah, që tash për shembull të më shohin mu, unë i shoh këto, po ty Po, të e di se thjesht kam dëgjoj. TikTok. Thjesht të dëgjoj. Nuk më bërë kur live, o ma kam TikTok. A e pëlqen Barcelona? Po, I piace, i piace Barcelona. Bellissimo. Unë jetoj me një dy njerëz të mi, me fjalë, a kam shtu shtëpi, kam një herë 3 muaj, tash është, kam ikë në Belgjik, kam marrë, tash është, kam 2 muaj, e si se 5 muaj kam. 5 muaj që jetoj këtu në Barcelonë. A po pëlqen? A veni mirë, po jam pak ose rre me njerëz, po shumë veni mirë. È da 5 anni che vive qua, ti apprezzei. A je rrit në Itali ti? Po, Sa vjet ke në Itali? io kom lind në Itali. A, ke li? Ama shumë shpesh shkoj në Kosovë, në Tiranë, në shtëpi, kam marrë. Io almeno sono al mare anche in Italia. Comunque niente. Mi fa. Adesso ci sono in diretta. E, një sekond, o. E, pa i ka po mos fal më të si në ndaj, vor bish. E ka mos pa gjesë, rrëtkari. Mos u bëf misi, jetë pa njerëz tani si ketë civile, rrëtkari. E ka mos u bë kalama bydhe. Lege si dërgues si, po ik. Quella parola l'ho capita. Që ke kalama tjerë me nërë familje. Rrjerë vlla si ku i ke mrapa të tre, si sheva. Po none mo do të ven hekë. Ti ven heka që tu rëp të mo të të rasin më ty edhe mu. Po, me dekada, do ta shikosh kur ta hash ti. Okej, shipe ti. Che roba? Uj, o jam unë rrogash, unë. A e ka burri. E go bisi këtë civile që do të jetë të njek për ti qëtore. Janë të të pa për ti qëto me nërë familje. Okej. Me mu s'kan pras, unë famos jam o vlla, mu s'kan që me m'ba. Kërkoj falj, ja? Jo, ma Pa është sot, më fal. Ti nevojë, ma. Chiedo ti a chiedere scusa. Chi già me kërku falje. Ja mos më ka shajt mu që italisht, jo, se ato fol për atë, s'ka që me më shajt mu se jam t'i respektu. Io non so quanta gente sei infatti, boh. È un po' che l'ho visto così. Prima sì. Non fa ridere. E io ero venuta al bagno. A keni morë, a jeni në hotel apo Sto nga no? që ke shëtu? Po, A shumë i mirë, jam kanë. po. E ka të televizorin pasqyrë, Po, po, pasqyrë. është tepër i mirë. Shumë i mirë, është i shtrenjtë, po shumë i mirë. Tepër i mirë. E para herë që të vina në Barcelona. A? E para herë që A shumë e mirë Barcelona. Në Kosovë s'vinë shumë këtu herë. Ali sa kosovarë vinë këtu, shqiptarë të Kosovës. E pa ridere. E më janë që të tre mrapa, po rreshim që të tre. Ja kam e të shimi që të tre çuna. Vinë për ditë që do të po. Po kur ja u shkardhej rrotën që ty në treve. Devo rispondere al bar. Glielo vorrei raccontare, ma non è che poi spiegare male di nuovo. Folin italisht, po më janë si janë kështu tik tik tik. Ma regate. Allah, Allah. Allah. O Shqipe. A i Kosovë si e? Hajde. Hajde, hajde. Janë Kosovës. Ah, ok. Hajde më vlla. Comunque mi fa che. Vuol dire che. Non possiamo parliamo. Comunque gli sta dicendo. Così pochi. Così pochi. Sì, ma mi dà fastidio tanto. 100 euro li dai una puttana. Ma hai capito che gli hanno questi Guarda. Tutti e tre, guarda, abbiamo le fritte. Minchia, guarda, mi stanno parlando tutti e tre. Quello lì mi parla, Tutto ok, sì, tutto ok. Si sono fermati. Ma io voglio fare la Ma comunque ci stanno sentendo se ci sono. Infatti, sì. Qa keni me bone sana, apo të i keni apo? Sonte che non mi pinti, che di la locuria, la famiglia. A e dini vene, a e dini vene. Poi dove la mira, io con dove show. dove mira. Keni këtu, këtu keni disë më të mëdha, si janë, si janë me famë, fjalë më të mira në Europa Shoku, ke opiumin, se di a i dini. Ok, sono queste discoteche che Ah, sono. lo shock sì. Anche Opium ha detto. Però ha detto che è Mario, il mio amico che ci sta Anche a me, ridiamo apposta, vero? Già, sai No, è perché? Mi starà bene che sei seduto con noi. Perché lui ce l'ha chiesto da un'ora di sedere. È perché io non lo capisco. E quindi continuo a urlare, mi fa Sta ridere. urlando noi perché aspetta, secondo me è di Rode, perché Do ci ha krem fatto kanë sedere. fiksuar. Lui ce l'ha chiesto Kanë quando kanë kanë 2-3 ditë rreshtë vinë këtu. Capisci, ci sta zia che non gli passa. Non ti va giù, non ti va giù. Cioè, zia, non ti va giù. Però non ti va giù, guarda che l'abbiamo fatto sedere a lui. È lì che è rimasto urlando, quello che me lo fa ridere. Ata thirrje kam një për ta mbylli pak zonin, ose mos më gjojnë. Se e bllokoj. Con lui infatti siamo Fiksuar që ta tre mbrapa, o marcor, mos ju. Pas ju shoku, marrni hani, pini si një burg, bërë i karin. Se ne e bëjmë zillin e vlla, do jashina. Anche te, se ti chiedo. E meritoni e vlla se jeni në burg, bro. Comunque quello è di Rode troppo. Comunque ho fatto apposta, ho fatto Ndradem, kanë fiksuar më për që ata tre janë italian, napolitano. Në tek familje e kapi se goshtrej që dorë, i kam çuna direkt në modër. I kam ke shtëpia që aty, kanë dalë të hangër bukë. Ma io voglio solo appagare. Ja bëj teqin. Massimo, quando andiamo via, se... Prima sono apparsa però. Ne më shohim për ditë, kanë ja 3 ditë rreth se rrinë kështu. E stasera ha detto guarda che cazzo gli avrà detto? Një herë është përndoj live, kështu, kur është përndova e herë, edhe mi thom afroni. Vabbè, sorvoliamo. No, secondo me ha solo girato. Sorvoliamo. Secondo me ha solo Janë tipa kështu, por se vinë lozin pi qas pi, janë që të tre mrapa me janë napolitana. Ok. Edhe vinë që tu kanë ja 3 ditë rresh vinë, hyjnë pi qas, pinë e sen, rritum këshyr shumë, a kupton se di se për qa janë polica, se për qa dhe janë napolitana, se folshin italisht. Ok. E më kanë fiksu se rrinë tu po, a kupton se kështu, po se di për qa këshyrin. Vero. Se ka shumë, tu ka shumë polic civila, Ah, è venuta lì. a plotën civila. Ma lui è strano. Infatti, se al massimo dopo li A i shoku jam, që ti bëja ti shoku, dhe më kapije jo, va. Quando ce ne andiamo li potete A ja bë kush ose ma, që ta shkon në rreth me policaj. No, ma il fatto che glielo dico. Ma non vedi già come. Guarda che perché Sentito. Për sa kur shanë. Qualcosa mi ricordo che mi avevi fatto. Se di Gorino Kosova. Se di që vjen rrinë. Io non vorrei che si incazzasse ancora di più. No, gli si dirò del culo. Po e bënde me të dorë të telefoni. Pensa quanto Ai ti si vidi të me dorë, ma e më lesh. No, più che altro che l'hai chiamato tu. Esatto, l'ho chiamato, esatto. E quello fatto apposta io. S'ka që më shkajt Sì, l'ho mu fatto apposta. E jo, çuna në ta myll, tash unë ju rrit zoti, ju përshëndes, po i i herë, ta mylli, gjona po që ma vonë, ka me ma rrujnë. 4-0, 12. Speravo dopo con lui. Ma è mezzanotte, l'ha appena detto. Ika çuna, hajde jam të iki, jam ta myll. Siamo uscite stratardi. Comunque in caso Qa thot? Io guardo. Se kuptoj unë, se kuptoj qa thot mirë, se më s'di. No, ho detto cosa stavi dicendo. Iga, por jo, tash Iga, por ka. Gli ho detto che tu c'hai il tipo. No, povero Baru. Iga, hajde rrit zotin, nata. Jam ti përshëndet të po Natën e mirë. Thojnë, jo, mos ik, mos ik. Ne u Hajde, tregu, mos ik, bro. ne u tregu këtë, e keni pa, e keni pa po është pak shumë e bukur. Femrat Kosovës janë më të mirat në Ballkan, mos thonë në Europë. Për në Ballkan janë. Dai che carino. I ka falë Zoti. Stai dicendo non ve la faccio vedere. Janë kinge. Tregoj, e kam tregu para se tregova se dita sa shqiptare. Se si tregoj unë, mirë që s'do, kujto si ishte arabe. Se është gjë si arabe pak. Se arabe. Nga pak, e ke pak i parët arabes. Iga çuna, hajde rrugë Zoti.